ke bërë një test ADN-je. Për çfarë dyshoje? Atëherë, kjo është... Këtë këtë testi. Ky është një lajm që unë doja ta ndaja vetëm me ty. Edhe unë jam kurioze për disa detaje, se nuk mi the të gjitha. Doja ta thoja këtu. Ishte një surprizë, dhe është nga ato surpriza që më bën mua të ndihem shumë, por shumë fare krenar. Një ditë të bukur në New York bën një test ADN-je. I cili tregonte dhe origjinën, tregonte dhe çështjet e shëndetit për çfarë mund të smuresha unë në të ardhme. Ishte interesante, sepse unë e bëra testin, doli, ishte shumë i përgjithshëm si test, të paktën për mua, unë nuk e kuptoja, thoshte Greqi dhe Ballkan, siç do më thë nga kjo origjin, pa të dilte edhe një kod, i cili ishte një kod, fillonte me një letër dhe vazhdonte me numra. Pa tjetër, unë ato isha i hodha online, vetë platforma ku ti bëhet testin dilte online, dhe që ditërish një ditë të bukur, më kontaktojnë dy shqiptarë. Njëri jeton në New York dhe tjetëri jeton në Shqipëri. Tjetëri është një emër i njohur për publikun shqiptar, Gjergji Bojaxhi. Dhe më thotë, Elton, ty të ka dalë, si pas këti testi, që je me origjin shumë të lashtë, por shumë të lashtë i lire. 100% i lire në linjen atërore. Unë gela. Më thonë, nuk e besoja në fillim. Dhe thash, je i sigurt. Më tha, pa tjetër dhe ti e meriton mbiemrin iliriani. A, edhe ishte vërtet me interes, sepse më kërkoj që të bëja dhe një test tjetër, që quhet Y700, pra për linjen atërore, për origjinën tonë. To janë teste që bëjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ata kanë marrë ADN-n nga varet e lashta ilire. Dhe është një diçka serioze, që fatkeqësisht Shqipëri ndoshta nuk njihet edhe shumë. Pasi u bëdhe ky test, u konfirmua që unë jam 4.000 vjet autokton në Ballkanin Perëndimor, dhe minimalisht 2.500 dhe në 3.600 vjet autokton në Toskëri, në Tepelen, ilir, 100%. Dhe më interesante është ilir, 100%, ose prejardhje ilire në gjithë kombin shqiptar, janë vetëm maksimumi 18% e bashkombësave tanë. Pra, unë jam në këtë 18% i lirë. Dhe është interesantë, se jam gej i lirë. Po pra, dhe, po kuptoj dhe shumë... që ti, dhe më këtë gjë do të përcaktosh. Tani, jo vetëm kaq, po studimi shkon më tej dhe tregon që Shqipëria ka përqindje më të lartë të prejardhjes i lire në popullatën e vetë, Shqipëri-Kosovë, me rreth 18%. Pra, 82% nuk kam prejardhje i lire, dhe pse jetojnë në Shqipëri dhe në Kosovë. Mund t'jenë slavë, mund t'jenë etnitë të ndryshme ose racat të ndryshme që kanë lëvizur me mira vjetë. Interesante fare e këti testi ishte, si që thash, që në Toskëri, kjo ishte një gjë interesante, sepse në epirin e famshëm, që edhe fëqinjë tanë grek, mendojnë që ka qënë gjithmonë Helen dhe grek, po na del që paska familje të vjetra ilire. Pra, familja ime daton më përpara epirit në tokën e Toskëris ose në rajonin e Tepelenës. Familja, gjaku, të themi, gjaku. Familja, linja atërore, sëpse testi ADN-s të regon linjen atërore. Pra, të gjithë ne jemi pasardhës të të njëti trungë. Dhe kjo më bën mua një shqiptarë pa tjetër 100%, një shqiptar krenar për origjinën time, dhe në të paktit shqiptar që kam prejardhje ilire.